Kam kënaqësinë që këtu afër vetes kam zotëri Gjemilin, I cili punon me pirografin dhe të flasim më shumë për këtë pasion që ai e ka tashmë disa vite. Përshëndetje zotëri Gjemil. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Kënaqësi, faleminderit që na hapët dyert. Faleminderit edhe për juve. Fillimisht po nisi se si nisi gjithçka që jeni marrë me pirografin, kur ndodhi ai moment? Pa ai momenti ka qenë vitit 1985 në pikërisht në një vend që tash vështirë edhe kujtohet, në Priburgu, do të në Burg. Atje spari herë u ballafaqum me një dy shokë tjerë për shumë artin e pirografisë. Pirografia do të thotë djegje në drumë, do të thotë arti përmes djegjes. Dhe këta në atë kohë kemi shku veç me e kalu kohën, me e kalu, qysh ta zbutmi ditën ta bëjmë pak ma të rahatshme, po, ma të relaksuar, shkurt. Mirë, po se do të vijë dita për shkak që pas profesionit të arsimtarit, tash profesion më ka marrë për shkak edhe pirografia. Ju përmendet edhe atë pjesën e Burgut pak. Si ka ndiku kjo pirografia në atë pjesë, ndoshta për ma ta lehtësuat? Po atje shkurt pirografia, arti, sikur leximi për shembull. Leximi një vepre atje na e hek vëmendjen edhe shkurt prej mërzisë të Burgut për shembull. Edhe pirografia të njëjtën, do të tesa e fillojsh me vizatosh me ndronë atje, ndrasni një punim të atje, priqmi herën arshme ku kemi mbet, a do ta përfundojmë, a do ta përfundojmë, sepse gjitha çka I punojshme mirë ke drejtoria e Burgut, do thotë personeli I Burgut dhe I shiqin punimet tona, që ka pas, do thotë, edhe bosnjake, shqiptarë 2-3 I kemi qenë ne. Po gjitha ata punimet u shiqin, pastaj kinse nda meqin ndonjë kafe në si dhuratë, nëse pagesë, ka pas pagesë në Burg. Kështu, do të ka ndiku si gana mendore, po ashtu edhe një kafe dilte shkurt në datë. Po a keni pas pasion artin, sepse donë edhe një farloj arti që ta krijoni një prirje, një prirje, do të si shkolla fillore, si e mesme, në art kam qenë I mirë, kam qenë zjerë, dhe ma afër më duke pirografia, se ka pas edhe tapiseri edhe mozaik. Edhe këta dy drejtime tjere kanë qenë, po ma tepër më tërhoqi, po, te pirografia disi edhe ere e dronit, ka djegë, disysht pak ma e kançma është edhe ere, kështu e dronë djegja, përmes djegjes e sheti një cop drase, për shembull, sikur këto, për shembull, prej një cop drase, dal nga dal, del një vepër arti, një diçka, që kështu, bilëm, ja, po... Po mundeni me punu gjatë kësaj kohë kur edhe bisedojmë. Kur ka qenë momenti që e keni kuptuar që edhe pas daljes nga Burgu ju do të vazhdoni me pirografin? O, për herë në mendje kom pas se si me gjetë, po si t'ja filloj. Mirë po vështirë se pri Burgut jem dalë në fund në fillim vitit 90. Atëherë ka qenë për shembull edhe skamje ka qenë, po edhe pirograf vështirë u kanë me gjithë. Po gjithë më kujtohet 92-sha, 91-sha, 92-sha në Bugari, atëherë shkosh me marrë sende me mesgjallë, se në arsim për shembull 20 mark ka qenë rrogën e kemi pasur. U deshke punë shtesë dika për me mbajt familje, po, me adal. Atëherë rastësisht e pata gjithë një pirograf të vjetër, hajde erdha, mundo me punu dal nga dal mirë, po jo, ata punesha vesh sa ta mësoj dorën ende, di ma. E dikur vonë, vllau prej Gjermanisë ma patron pirografin, e me këta, po ndryshe, me këta, do të thotë, tash disa vite, po tham disa vite mu kanë ba, që jam të punu, mirë jam të punu, sidomos se 2 vite e gjys, prej se dalis në pension, do të thotë tash kam kohë pak më tepër, angazhime s'kam tjera, dhe shkurt edhe buxhetit familjes pak me një mosë, me një pensionat, sikur tashme tonat ma që janë edhe. E këto punimet ju I shikoni dikon, apo si lindit ideja? Shumë
Mas shumë ti i gjejna për internet, diçka që më pëlqen, një motiv, natyrë, ka njerë që marrë një motiv, fotografoj veti, po krye këput të portretet. Qëndronë më shumë. Po, ma shumë të portretet porosisin, vjen qoftë një ditëlindje, qoftë një pensionim, qoftë një për shtëpi për shembull. Është një dhuratë që po, një dhuratë që do të thonë, për shembull kur vjen diçka ekstra është se jo që punojnë edhe të tjerë. Ka mirë po si dhuratë të druni, edhe pak ma ekstra se me këta do të dhurata të tjera janë mësuar edhe me serviset ndryshme që i thonë, edhe A ka pas ndonjë rast që keni marrë pjesë në ndonjë aktivitet edhe i kanë pa pirografitë dhe si kanë vlerësu? Si kanë qenë fjalët cilat kanë bërë përshtypje më shumë? Unë kam pas edhe ekspozita, kam pas të pirografisë. Njëna prej tyre ka qenë bashkë para 2 viteve në Bibliotekë Qytetit Ferizajt. Kam marrë pjesë edhe në ekspozitat e qytetit që i kam bajt për shembull me një punim, 2 punime. Akto në Bibliotekë Qytetit kam pas kështu ekspozit personale dhe që janë da tepër të kënaqur, kanë vizituar edhe shkollat, kanë vizituar, do të thotë arsimtarët i sillshin nxënës edhe me pa këtë lloj të artit edhe shkurt. Dhe ashtu di kanë interesim jashtë. Ka unë tash unë sunrri edhe pa ta mirë, po edhe kom lënë një adresë edhe. A ka pas interesum gjatë kësaj kohe marrë dikush me marrë këtë zanat? Që aty është ajo, e keqja ajo nëse se zanatët nuk kujdojnë. Nuk kujdojnë, nuk ju vjen trishtem edhe që tashme. A unë, po me gjithë që për shumë 1 nxënës, 2 nxënës, për shumë, i lusë di ka njerë do, qka të njofsh, me të di, hajde bre, hajde 1 orë në ditë për shumë, apo 1 javë, 2-3 orë, dhe sa mësoj e pak, se di e zërë. Nuk, kështu kam dëshirë, po nuk vjen edhe. Po dhe ju e një shembull më i mirë që zanati nuk të lem pa pare, që Ja, nuk të let, po thamë, zanati unë vete kam provu që tash edhe, që o shumë e nevojshme. në momentin ma të vështirë do është edhe, o tash edhe, ti jam pensioner për shumë, me një pension, s'kasës nuk mund është. Ti 300 euro kafe me pi, bashkë edhe, nuk dalin edhe. Lërë me mbajt familja, po me... Kështu që mu ka gjetë edhe shumë mu ka gjetë. Në momentin me kjo del, janë i vjen, se nuk janë punimet shtrejt edhe. Hajde 50 euro, hajde 100 euro del në një ma ekskluziv, që së doni, po, me për masa pak ma të mëdhaj edhe. Por ndrysh janë të kapshme edhe çmimet, edhe nuk kom shku shkurt, se nuk ka pasoni kjo. Pasoni është njerë unë që knashta vetë edhe që punoj do të... Pastaj edhe që të tjerë të vlerësojnë. Pastaj edhe të tjerë të vlerësojnë, të tjerë të... Po thamë unë... Ku isha para vitit 3, përmes një kolege, më ftoi në Monstil, ata me artizanatet, tyne, hajde arsimtar, tha, po vjetë, po, e atje jë mdo për marak, shumë mirë jë mdo për ndana dhe panajiret mbahen 2 panajirin në vjetë, mbahen në Ferizaj, për shembull, sidomos kur vinë të shkurt këta bash adetar tonë, po, mërgjimtar shkurt. O, pa një zanat nuk ban, teoria shkone e vjen, praktikën ti e kje eja, mëso, sikur një automekanik i mirë bash, për një elektricist i mirë, një pirograf i mirë, për shumë pirografist i mirë bash, po keqka me rënsime me kry një zanat edhe. Ti mere profesionin tanë qka dush banë edhe. Si me pasim një mundësi dytë? Po, një mundësi dytë gjithë se si e dytë me pasër edhe. Po për veti po flasë edhe. Kam gjithë vetën, po mas shumë t'ja është edhe që e kam gjithë atë rahatin shpitnore kam gjithë edhe.